Që ta duash realisht vendin tënd, duhet më parë ta jetosh atë. Të prekësh çdo gur dhe të ndjesh peshën e tij, të thithësh aromën e tij dhe të lumturohet shpirti, të matesh me malet dhe lumenjtë e tij dhe të fantazosh se jeton në Panteon, të rendësh tek historia dhe tek kultura e tij dhe të ndjesh krenari për origjinën tënde. Ta ndjesh atë si një qenie njerëzore që kur ta prekësh, të dridhen flatrat e zemrës dhe të pushtoj mjegullnaja e frymëmarrjes së tij. Pikërisht, kjo ndjenjë më pushtoi ndërsa udhtonim në çdo kënd të Bashkisë së Finiqit për të regjistruar monumentet natyrale dhe kulturore dhe për të promovuar bukuritë dhe vlerat që fshin natyra dhe historia e vendit, një thesar i paçmuar që nuk e gjen në vend tjetër. Në jurisdiksionin e Bashkisë së Finiqit, që nga jugu fillon me grykën e Bogazit dhe nga veriu arrin në kodrën e Finiqit antik, përfshihen shumë monumente shumë shekullore të ardhura deri në ditët tona, që nga paleoliti, por edhe më pas në epokën klasike, helenistike, romake, paleokristiane, bizantine, fshatra dhe qyteza të zhdukura që u rafshuan nga dora e njeriut apo nga vetë koha. Në këtë mori objektesh, mbizotëron Finiqi antik, kryeqyteti i dikurshëm i Epirit, qyteti me teatrin gjigant, me tesaurin, me nekropolin dhe bazilikën, me monedhën e tij dhe me veprat e artit në skulpturë dhe në qeramik. Për të mbërritur në Finiq, le të nisim udhëtimin ton nga pika kufitare e qafbotës dhe të ndalojmë tek shpella e Shën Mëris. Gjendet në grykën e Bogazit, në anën juglindore të malit të Miles, këtë dimensione 6 metra lartësi, 3.5 metra gjerësi dhe 7 metra thellësi. I takon periudhës së hershme paleolite, u zbulua nga një mision italian në vitin 1930. Gërmimet e para janë bërë nga arkeologu Cardini në vitin 1939. Gjatë gërmimeve janë zbuluar 2 shtresa, e para në të cilën janë gjetur copca qeramike i takon epokës së mëvonshme, ndërsa shtresa e dytë i takon paleolitit. Për faktin se atje u gjetën vegla sigur stralli me maja të mprehta, njëri me majë të trash dhe tjetra me të hollë. Në anën e majtë të shkëmbit ka ikona të shenjtorëve, por janë të shkatruara me mjete ashpër. Besimtarët ortodoks të zonës nderojnë tek ajo emrin e Shën Marinës. Finiqi i lashtë ishte një qytet shumë i pasur dhe këtë për postë të tjerave. E tregojnë rënojat e shumë vilave të fortifikuara përreth tij, siç është ajo e Dobrës, e Metoqit, e Borshit, e Lukovës, e Konicpolit e të tjerë. Vila e fortifikuar e Dobrës është e ndërtuar mbi një kodër të ulët në fshatin Dobër, afër fshatit Vangalat. Datohet në shekullin e 4 para Krishtit dhe përfshihet në ambientet e kryeqytetit të Finiqit, ku banonin dhe mbrojshin familjet e pasura të qytetit. Sot ruhen disa segmente murësh të ndërtuara me gur, në formë paralelopipedi, të latuara dhe të vendosura sakt. Nga ana strukturore, vila ngjan me një tempull antik. Në udhëtimin ton,
Sigurisht që nuk mund të ndjekim rrjedhën kronologjike të ngjarjeve apo të monumenteve, por duke shkuar për në Livadija, nuk mund t'i shmangemi Sopikut, ku gjendet një kishë me ndërtim të veçantë. Ajo e shën Athanasit. Duke se është ndërtuar në shekullin e 17, por është e sigurt se është ndërtuar mbi themelet të një tempulli të lashtë. Kupola lartësohet në qendër. Çatia e pjesës kryesore është e ndërtuar me gur, ndërsa narteksi me material druri. Në brendësi të kishës nuk ruhen sot piktura murale, pasi janë mbuluar me gëlqere gjatë fushatës katastrofike kundër institucioneve fetare në periudhën e diktaturës. Në Livadija marrim rrugën djathtas për të hulumtuar luginën e Povllës, e cila është e mbushur plot me monumente dhe histori. Pak kilometra më tutje Gravës, gjendet fshati Qesarati, që sot është një fshat i vogël. Në lashtësi ka qenë kryeqendër dhe bëri emër në histori, pasi aty perëndori i Romës Jul Cezar kishte instaluar depo të nëndeshme ushqimesh. Në thellësi të gurit specifik gëlqeror, në shtrirje pothuajse 1 kilometër, janë gërmuar gropa në formën e qypave me dimensione 2x2x2 metra dhe 3x3x3 metra, të cilat nga sipër mbylleshin hermetikisht me gur të mëdhenj. Në periudhën e luftës shumëvjeçare me Pompeun, Cezari urdhëroi që ushtria e tij të furnizohej me drith pikërisht nga këto depo. Para se të mbrim në burimin e Merkos, shfaqet impresive para nesh kështjella e Mahallës në Grav, ose siç quhet ndryshe, Kalaja e Alipashës. Sundon mbi luginën e Povllës, duke u lartësuar mbi një kodrin ku ka qenë dikur qendra e fshatit të zhdukur që mbante emrin Mahall, dhe shtrihej midis Gravës dhe Qesaratit. U ndërtua me urdhër të Alipashës në vitin 1797, në momentin që venecianët të riqeshin nga Butrinti dhe vendin e tyre e zinin francezët. Kishte 4 kulla katrore në të 4 cepat dhe 2 të tjera mbi portën e hyrjes. Kullat janë 2 kaçe, me 7 metra lartësi. Brenda kështjellës ekzistonte edhe një kodin që tashmë është rënuar. Banorët e zonës, në lashtësi dhe në vitet e mëpasme, rrezikonin nga sulme të ndryshme, ndaj përzgjidhin për mbrojtje vende të pakalueshme nga armiku dhe që ishin fortifikime natyrale. Në 4 pika dominuese të zonës u ndërtuan kështjella e Ripesit në Povëll, Vranja, Shënjani në Karogj dhe Shënilia në Malçan. Mendohet se në këtë zonë gjendet edhe meandria e lashtë. Në veri të fshatit Karogj, mbi grykën e Këlqyrës, gjendet kështjella e Paleo Manastirit. Njëra anë e kështjellës unifikohet me cepin e Greminës, ndërsa anët e tjera janë të fortifikuara me mure. Kështjella u ndërtua në shekullin e 4 para Krishtit dhe shërbente si fortifikat për kontrollin e grykës. Ndërsa Kalaja e Ripesit përbën një fortifikat të përshtatur me mjedisi natyral. Në brendësi të kështjellës, arkeologët zbuluan vegla të ndryshme pune prej hekurit dhe bronzi, enë prej qeramike të përdorimit të përditshëm, si edhe stoli. Për ato vende tregojnë shumë bëma e ngjarje historike, njëra prej të cilave u përjetësua në vargjet popullore. Në Vranje dhe në Ripesi, qyqe mos të dëgjohet. Pse në atë vend Julin Avran, djalin e mbretëreshës? Në udhëtimin drejt Theologos, pikërisht në qendër të fshatit të Malçanit, gjendet një monument tjetër i rëndësishëm që paraqet interes të veçantë. Është kisha e Shënmërisë së Malçanit. Një tempull i epokës pas bizantine që është strukturuar në mënyrë origjinale. Nga lart ngjan me kryqin, ndërsa nga pamja ballore ngjan me formën e kishës së Shën Sofis në Konstantinopol. U ndërtua në shekullin e 16.
Në afërsitë e fshatit Cerkovic, lartësohet manastiri i Shënjanit, teologut, i ndërtuar në vitin 1600 dhe shërbeu si qendër episkopike. Pelegrin të asaj kohe e veçuan si folje shqiponjash mbi shkëmbinj. Në këtë manastir, që nga viti 1876, funksionoi shkolla qendrore për fshatin përreth. Themelues të saj ishin vëllezërit Llapa nga Dhrovjani, dhe përderisa ja dedikuan kujtimit të vëllait të tyre Efthim, shkolla u mbi quajt Shkolla Qendrore Efthimiane e Risës. Shën Kozmai i Etolis, i ardhur nga Povlla në vitin 1777, mbajti fjalim në auditor të zgjeruar pikërisht në këtë manastir. Dhe ca mëtej, një urë e gurt, ura e Cerkovicës. Është më e madhja e krajinës së Theologos, duke se është ndërtuar në shekullin e 18 dhe shërben dhe si kalim për në manastirin e Shënjanit, por edhe drejt fshatrave malor të Leshnicës së sipërme dhe asaj të poshtme. Ura e Leshnicës së poshtme u ndërtua në shekullin e 19 mbi projnë e fshatit. Harku i vetëm i dritës është 6 metra, gjatësia e saj është 11 metra, lartësia 4 metra e gjysmë, ndërsa gjerësia arrin 2 metra. Urat e gurta të asaj kohe qëndrojnë dhe mbeten funksionale edhe sot e kësaj dite, sepse mjeshtrat, ustallarët e epokës, i ndërtonin duke respektuar ligjet e natyrës dhe ambientin, duke i punuar me merakun dhe talentin karakteristik. Dikush që viziton për herë të parë Shën Thanasin e Leshnicës së poshtme, ndjen në shpirtin e tij një mahnitje të çuditshme, pasi e gjithë struktura dhe brendësia e tij të kthen mbrapa. Në vitet kur ky tempull ishte i mbushur me zëra besimtarësh, me himne bizantine dhe aromë temjani, i boshatisur nga njerëzit, por i mbushur plot me piktura murale të shkëlqyera të shenjtorëve dhe ëngjëve, në rjetën e merimangave dhe përkëdheljen e lakuriqve të natës, të ngjanë sikur pret pafundësisht ndihmën tonë. Pemët e egra kanë bërthyer këtë qenie dhe rrënjët e tyre kanë mundur të hapin të çara të pariparueshme. Manastiri gjendet në fshatin Leshnicë e poshtme dhe mbi shkrimin në hyrje të tempullit daton në vitin 1797. Ndërkohë, banorët të zonës këmbgulin që kjo datë përkon me rikonstruktimin e dytë dhe se tempulli është shumë i vjetër. Kisha është e tipit bazilik me kupol. Tempulli ndahet nga shenjtoria me ikonostas prej drurit të skalitur, në të cilin ndallohen ikonat e Shën Thanasit dhe të shenjtorëve të tjerë. Në brendësi, muret janë të dekoruara me ikona të ralla që përbën një mrekulli kulturore të paqmuar. Sot, ky objekt me vlera të ralla është lënë në mëshirën e kohës dhe rrezikohet të shembet totalisht. Kisha e manastirit të shenjtë të Shën Gjergjit lartësohet në hyrje të fshatit Leshnicës sipërme, mbi një bregore të ulët. Përbehet nga tempulli kryesor, nga hajati dhe një arkore që dallohet mbi tempull. Murret janë ndërtuar me gurtë çrregull dhe gëlqere. Në tërësinë e tij, tempulli quhet për thjeshtësi, por mbart në vetvete vlera të rralla e të paqmuara. Pikturat murale, që u realizuan nga piktori Dropullit Ilia Longoviti në vitin 1525, janë nga më të vjetrat në gjithë trevën e Epirit.
Duke zbritur nga Leshnica për në Dhivër, para teje shfaqen shumë kisha dhe manastire, njëri më i bukur se tjetri. Në këtë dokumentar është e vështirë t'i paraqesësh të tëra, pasi vetëm në fshatin Dhivër, ato e t'i kalojnë numrin 15. Le të përqendrohemi për momentin në 2 prej tyre. Në lagjen 13, në juglindje të fshatit Dhivër, gjendet manastiri i Shënkollit. Bishkrimi në hyrje na informon se viti themelimit është 1736, me ndihmesën e kryemurgut Silvestër, por prezenca e saj këtu është shumë më e lashtë. Tempulli i manastirit në skajën jugor të Truallit daton të jetë i shekullit të 16, 3 skajor me kupol dhe me formë kryqi. Muralet përkojnë me 3 faza dekoracioni. Më lart pasqyrohen skena nga kristologjia, cikli hylindës dhe jeta e Shën Nikollit. Në mes shfaqen buste të shenjtorëve dhe përfundi shenjtorët në të rësinë e tyre. Në shkresat të perandorisë osmane ekzistojnë fakte që vërtetojnë se manastiri i Shën Nikollit ka funksionuar shumë kohë më parë, përderisa në vitin 1428 kishte në pronësi të vet shumë dynyme të mbjella me thekër dhe vreshta. Ikonat dhe tempulli, megjithse të dëmtuara keqas nga dora e njeriut, vazhdojnë të ruajnë me fanatizëm magjinë e frymëzimit dhe artit të mjeshtrave të hagiografisë së asaj kohe. Dhivri, si edhe Dhrovjani, posedon tempuj të shenjtë me shumicë. Kjo ndodh jo vetëm pse fshati shtrihet në një hapësirë të gjerë, në pllajën e malit të Dhivrit, por edhe për faktin se aty pranë ekzistonin në të shkuarën një mori fshatrash të tjerë që u zhdukën me kalimin e shekujve. I ngërthyer në prerin e malit, tempulli i Shëngjergjit u ndërtua për herë të parë në shekullin e 9. Ikona e fjetës së Shënmërisë, si dhe ato të Shën Nikollit dhe Shëngjergjit, janë realizuar në shekullin e 15. Në 1600 u pikturua zbritja në Hades dhe në 1680 u realizua ikona e Krishtit të plot fuqishëm. Një destinacion tjetër me interes të veçantë, para se të mbërim në Finiq, është udhëtimi në luginën e Bistricës. Monumenti i parë që takon është manastiri i Shën Nikollës në Mesopotam. Lartësohet në lindje të Finiqit pranë qytetës dhe nga ai kanë shpëtuar deri në ditët tona kisha dhe segmenti i një këmbanoreje. Sipas Mistaqidit, u themelua në vitin 306 pas Krishtit nga Konstantini i Madhërisëm dhe u rindërtua në vitin 1043 nga Konstantin Monomaku. Ky manastir dallohet për arkitekturën e tij të veçantë. Tempulli kryesor ndahet në 2 pjesë dhe mbulohet me 4 kube që mbështeten në muret e brendshme dhe mbi një kolonë qendrore. Narteksi, që mbulohet nga 3 kube gjysmë rrethore, është i ndarë nga tempulli kryesor. Goldina që në themel është e ndërtuar me gur të gdhendur, të cilat janë marrë nga Finiqi antik. Në këtë manastir jetoi për një periudhë kohe dhe u dorëzua Murg i Shenjtë Nifon me origjinë nga Lukova. Manastiri feston më 20 maj. E gdhendur në shkëmbin e malit me të njëjtin emër, gjendet Shënmëria e Kostarit. Ngrihet në anën lindore të qytetit të lashtë të Finiqit dhe është e vendosur brenda një shpellje natyrale të malit të Kostarit. U dekorua për herë të parë në vitin 1332 në anën veri perëndimore dhe më vonë aty nga vitet 1690-1775 u unifikua me pjesën tjetër. I dedikohet Shënmërisë. Feston në 15 gusht, duke u zhndruar kështu në një peligrinazh madhështor të Trevës, që përfshin deri dhe Himarën, i gdhendur në shkëmb. Manastiri mbar vlera të mëdha e të ralla historike, pasi përpos të tjerave, në kohën e pushtimit otoman, aty funksionoi shkollë e fshetë, me mësues të fundit Pilo Papani.
Perëndia i dhuroi vendlindjes tonë bukuri të bollshme, si dhe ujin e çmuar për jetën. Katër 14 kilometra larg qytetit antik të Finiqit, gjendet Syri i Kaltër, një peizazh i mrekullueshëm natyral, ku bluja dhe jeshilja ndërthuren me njëra tjetrën, duke krijuar një pamje të rrallë për syrin e vizitorit. Është njëri nga 18 burimet natyrale të lumit Simoi, ose siç quhet sot Bistricës, që ngjason me një sy gjigant me ngjyrë të kaltër. Thellësia e tij llogaritet në 70 metra dhe prej këtej burojnë 16 metra kub ujë i pishëm për çdo sekond. Syri i Kaltër është një destinacion turistik joshës dhe vizitorët, si vendas, ashtu edhe shumë të huaj, e preferojnë gjatë vizitave të tyre në Saranda apo në Butrind. Për burimet dhe lumin Simoi ekziston një legjend. Thuhet se lart në malin e gjerë, pranë Shën Ilias, jetonte një kuqedë që nuk i lejonte vendasit të merrnin ujë nga burimi pa i paguar haraç. Dhe haraçi nuk ishte gjë e vogël, por një jetë njeriu. Një plag i mençur ngarkoi gomarin me eshk, i vuri zjarin dhe e çoi tek burimi. Kur mbriti kuqedra dhe e gjeti vetëm gomarin, e përpiu me gjithë ngarkesë. Eshka ama vazhdoi të digje dhe në brendësitë e gërësirës. Përtiti dhe uluriti, kërkonte ujë dhe thëriste për ndihmë nënën e tij, detin dhe vëlla Simoen. Tentonte deti të qase, për kurse si nuk mund t'i qepej malit. Doli lumi nga thellësia e tokës, por nuk arriti dot. Dhe kështu, na mbeti kjo mrekulli e natyrës për të na kujtuar bukuritë pa mbarim që fsheh ky vend. Ndërsa ngjiteshim nga Syri i Kaltër për në Drovjan, vetveti më buronte si pshërëtim një varg. Një fshat është edhe Drovjani. Dhe mendohesha, vërtet një fshat unik është Drovjani për kontributin e tij në lëmin e kulturës dhe traditës. I ndërtuar në një lugin të pyllëzuar që në mes ndahet nga Shën Dimitri, i trashëgoi historisë së vendit, vlera dhe vepra. Drovjani, pa burim e ujë. Në shekullin e 19 ndërtoi shumë puse për të siguruar ujin e pishëm për banorët. Drovjanitët dhe Ndalinj dhe Kurbetlinj investuan shumë të konsiderueshme parash dhe për këtë tërë familjet ofronin nga një shport me vezë që përdoreshin nga ustallarët për të krijuar shtresën e puseve të padepurtueshme nga uji. Puset kanë thellësi 6 metra nga sipërfaqja, ndërsa mbi të ngrihen mure mjeshtërore që të mundeshin banorët të merrnin ujë nga penxheret harkore. Drovjani, përpos të tjerave, shquhet edhe për numrin e madh të vendeve të shenjta që posedon. Mbi 15 kisha numërohen në hapësirat e saj, si në Drovjanin e sipërm, ashtu edhe në atë të poshtmin. 3 prej tyre i dedikohen Shënkollit dhe 2 prej tyre mundën të rezistojnë si shakullinave të kohrave, ashtu edhe dorës shkatërimtare të regjimit ateist. Shënkolli i Drovjanit të poshtëm ishte kish manasteriale, dhe kjo vërtetohet nga gërmadhat e hyrjes, e cila nga e majta ato orienton drejt qelive të murgjëve. Kisha përbëhet nga tempulli qendror, narteksi brendshëm dhe ai jashtëm, të vendosur aresht njëri pas tjetrit. Qyteti i Sarandës, i cili në lashtësi kishte emrin Onhizmos, ishte porti i qytetit të lashtë të Finiqit. Rreth 7 kilometra larg kodrës së kryeqytetit gjendet manastiri i 40 shenjtorëve. Prej andej mund të shikosh qartë lindjen ku duket Finiqi dhe perëndimin ku duket mali Pantokratoras në Korfuz dhe gjithë hapësira e detit jon. Duke u bazuar në studime dhe Zotë Molosos, u ndërtua mbi një tempull pagan. Ndërsa Evangelidi shton se godina është ndërtuar në vitet e para të Bizantit. Posedonte 40 pareklise
në kujtim të 40 shenjtorëve. U ndërtua në shekullin e 6, por ka fakte që rrëfejnë dhe ngulin këmbë se u themelua në shekullin e 4 pas Krishtit. U dedikohet 40 shenjtorëve të cilët u masakruan gjatë mbretërimit së Licinit. Ngrihet mbi qytetin e lashtë të Onhismos, që në antikitet shërbente si porti krye qytetit të lidhjes së epiriotasve rreth Finiqit dhe që më vonë u quajt Shën Sarand. Është ndërtuar në fond bazilike dhe ka 2 kate. Kati i parë është konceptuar me tunele të nëndheshme me 40 dhoma, ndërsa kati i dytë ngrihet mbi sipërfaqe, që andaj mund të sodisësh detin Jon, fushën e Vurgut dhe malet e Trevës përreth. Në vitin 1944 u bombarduan nga forcat britanike. Në skaj të kufirit jug perëndimor të Bashkisë së Finiqit, afër fshatit Lefter Talo, u reziston akoma kohrave një monument tjetër historik, manastiri Sorones ose i Sorias. Për të mbritur atje duhet të kalosh rrëz me toqit, çukës, fanarit, plakës, si dhe përmes ograjes me pemë hije shumë. Rrëfeje se u ndërtua në vendin e Sorias së lashtë, në epokën e sundimit të perandorit Theodosit të Madh. Manastiri në fjalë është i lidhur me mitet dhe legjendat, por derisa në epiqendër ka patur një fizionomi mallore. Shën Donaton, peshkopin e Erias, që jetoi duke bërë mrekullira në shekullin e 4. Kisha e këtij manastiri bizant kishte kupol të stolisur në stilin e artit bizantin. Fillimi i shekullit të 19 shënon edhe kulmin e lulëzimit të tij. Deri në vitin 1900, ruajti formën fillestare dhe atëherë u restaurua tërësisht. Nga ky manastir, komisioneri i Korfuzit, Maitland, shkëputi 2 pllaka të mëdha me mbishkrime klasike dhe i çoi në Londër, ku deri më sot përmbajtja e shkrimeve nuk është publikuar ende. Përpos të tjerave, këtu funksionoi dhe shkollë fetare me famë. Manastiri Kamenas i përket si metropolisë vendase, ashtu edhe patriarkanës. Gjendet në lindje të qytetit të Delvinës dhe 2 kilometra larg fshatit Kakodhiq. Nderon ditën e fjetjes së hyjlindses Shën Mëri. U themelua në vitin 530 në gërmadet e një pareklisi, kur episkopi i Finiqit Evstathios u largua nga Finiqi e Mesopotami dhe u vendos në Delvin, duke shndruar atë në kryeqendër për të gjithë episkopin. Aty gjenden shumë relieve dhe segmente kolonash nga Finiqi antik, të cilat i morën me vete dhe i shpun aty banorët e dëbuar nga qyteti. Në kodigun e manastirit, i cili u hartuar në vitin 1851, thuhet se është ndërtuar në vitin 1032, në sundimin e perandorit Romanos. Vetë perandori kujdes për kompletimin përfundimtar të ndërtesës së nisur më 625-ën. Në periudhën 1275 deri 1627, ishte qendra më e madhe kishtare për të gjithë Trevën. Në bibliotekën e saj, ruheshin pergament me vullat e arta të perandorëve, dorëshkrime dhe dokumenta të rëndësishme për historinë e zonës. Përveç tempullit parësor, manastiri posedonte mjedisë ndihmëse, 40 dhoma pritjeje, depo, kuzhinë, furbuke dhe pus. Në brendësi të tempullit, ekzistonte ikonostas i punuar në dru dhe murale me vlera të paqmuara. Në vitin 1662, e dekoroi ikonografi Mihal nga Zerma e Konicës. Në kish ruhet akoma epigrafi me firmën e tij, nga dora e mëkatarit Mihal, prej qytetit së Zermës. E pabesueshme por e vërtet. Në këmbët tona, në kryeqendrën e bashkisë së sotme të Finiqit, është i shtrirë një gjigant i kulturës dhe i traditës së lashtë të vendit tonë. Finiqi antik, i pa eksploruar deri më sot. I themeluar para shekullit të 5 para Krishtit, bi një kodër të ndodhur midis Sarandës dhe Delvinës.
Ati ku sot shtrihet qyteza me të njëjtin emër. Pas shpërbërjes së mbretërisë në Epir, qyteti antik i Finikit ka luajtur një rol të rëndësishëm, jo vetëm pasi në vitin 231 para Krishtit u caktua nga lidhja e periodhave si kryeqendër administrative, por edhe sepse në të është nënshkruar marrëveshja e paqes midis Maqedonisë dhe Romës. Hapësira gjigande e teatrit me rreth 17.000 vende që gjendet mes Kodrës, me hapje drejt manastirit të 40 shenjtorëve të Sarandës, funksiononte atëherë si vendi kuvendeve të lidhjes së periodhave rreth Finikit, në të cilën merreshin vendimet madhore të paqes, të luftës apo gjykoheshin çështje të ndryshme. Pushtetin atëherë ushtronin 3 general, nga të cilët njëri ishte udhëheqës dhe emërtohej Parhu. I dyti ishte sekretari i kuvendit dhe i treti garantuesi, të prejardhur respektivisht nga 3 fiset kryesore, molosët, kaonët dhe thesprotët. Ata zgjidheshin nga kuvendi, mbledhja e përgjithshme për një periudhë njëvjeçare. Qyteti antik i Finikit u fortifikua në 3 faza, fakt të cilin e përmend dhe historiografi Polibi. Faza e parë filloi me krijimin e qytetit gjatë shekullit të 5 para Krishtit dhe vazhdoi deri në mesin e shekullit të 4 para Krishtit. Faza e dytë fillon në mesin e shekullit të 4, ku arrin kulmin e zhvillimit i gjithë qyteti. Dhe faza e tretë përkon me periudhën e zhvillimit intensiv të qytetit dhe prerjes për herë të parë të monedhës vendase, me bishkrimin Finikeon gjatë shekullit të 3 para Krishtit. Faza e parë e fortifikimit të qytetit vërteton ndërtimin, perfeksionin në ndërtim, në skalitin e gurve masiv dhe mënyrën e vendosjes së tyre. Kompleksi qendror struktural i qytetit ishte Akropoli ose Agora, e cila gjendet në rrafshin më të lartë të Kodrës. Akropoli luante rolin parësor shoqëror dhe e ruajti atë rol deri në rënien e qytetit. Në këtë territor gjenden monumentet më të rëndësishme dhe më të ruajtura, siç është Tesauri dhe Bazilika. Tesauri, që u zbulua për herë të parë nga Ugolini në vitin 1926, shërben në përvojtjen e thesarit të qytetit. Gërmimet arkeologjike në Finik zbuluan se ky qytet në lashtësi dhe më pas zhvilloi aktivitet të theksuar fetar pagan që pasqyrohet tek gjetjet, por edhe të krishterë ortodoks që pasoi më vonë. Pak metra më tutje bazilikës gjenden gjurmët e një kishe të epokës së krishtërimit, kurse në toponimin Pavli ka rënoja të tempujve paleo-kristian me mozaik të shumëllojshëm. Dimensionet dhe fuqinë e Finikit e tregon edhe nekropoli, me qeramikën e saj të pasur, por edhe me monedhat e shumta që u gjetën me epigrafin Finikeon. Studiuesja shqiptare e numismatologjisë, shpresa Gjon Geçaj, në vitin 2006 deklaron gjetjen e 358 lloje monedhash, nga të cilat 314 ishin me epigrafe greke. Epigrafet e monedhave tregojnë shkëmbime tregtare të Finikit me qytete të tjera të luluzuar në rajon, gjatë periudhës së shekullit të 4 deri në shekullin e parë pas Krishtit. Kryeqyteti i lashtë i Finikit nuk e ka zbuluar akoma të vërtetën e tij të plot. Atje, në krye të fushës së Vurgut, ai ngjan me një anije gjigande të kthyer përmbys, ku asnjëri nuk mund të di se çfarë thesare të historisë tonë fsheh në brendësi të tij. Në çdo gur, në çdo copës qeramike, në çdo fragment mermeri, është e fiksuar historia jonë që, siç thot dhe Homeri, asgjë nuk është më ëmbël se atë dheu dhe ata që na lindën.